Një zëng me stre personave ka përfunduar me vrasin e një të riu në Mitrovic. Në gjari andodhi pas mesnatës ku 25 jeqari me inicialet A.M. vdic pas e usulmua fizikisht me një mjetë të mbret nga dy të dyshuar. Për këtë vrasje, policia Kosovës dhe detajet filestare në raportin 24 orësh. Aty thuaj se fillim i shtiri u dërgua për trajtim në spitalin rajonal të Mitrovicës dhe më pasu transferua për në QKUK, ku edhe vdicë është raportuar se viktima mashkull kosovar dyshojt se pas një zënke mos marveshje është sëlmuar fizikisht me një mjetë të mpret nga dy të dyshuar me shkuj kosovar të cilë gjendë në arati. Viktima pas pranimit të ndimës e parë në spitalin rajonal Mitrovic është transportuar në QKUK i cili duke mos u përbaluar ndimeve të marra ka ndruar je vdekje në të cilit e ka konfirmuar ekipi mjekësor. Një sitet të relevante kanë dalë në vendin e gjarjes ndërse trupi pajeti viktimës me vendim të prokurorit ë më lë për obduksion. Më vonë, policia njoftoj se është bërë edhe identifikimi të dyshuarve të cilët mbesi në kërkem policor. Të dyshuarit me inicialet L.B. dhe A.Z. po kërkuon për veprën penale vrasje. Më sot se i dyshuari me inicialet L.B. kishte e qin edhe më pari arrestuar nga policia e Kosovës dhe ka dosje kriminale. Dërsa të dhënat në gjashme nuk ka për të dyshuarin tjetër. 25 vjeqari është varosën në orën 15 në varezat e qytetit në Shqipoll.